me dy njerëz që o Brenton Pascal dhe ti, ë, s'ka gjë se të trasim pastaj pak çast më vonë. Me dy njerëz që keni pasur në ekran, pas ekran lidhoni shumë orë, e keni pyetur ndonjëherë veten, kaluan sa vite bot nga pika 3 vjet? 7. Pse dur kaq shumë njerëz akoma? Apo nuk të dur? Se mirë. Po të bëhet mirë ti tani kot tani. Jemi në lojën kapi sekondat, 4 në 6. Do i kërkoj 4 gjëra, ju duhet të gjeni brenda 6 sekondave dhe shtypni alarmin. E nisim me Geta Gjarpin, 4 gjërat që nuk të pëlqejnë te Olsi. Jepi. Është më simpatik se sa duhet, e ka trupin e bukur, ha dhe nuk shëndoshet, mi ka marrë shoqet në qafë. E me sa e sjellët me 4 gjërat që ty të pëlqejnë te Genta. Shpejt. Shkathët, ka humor, vishet bukur, dhe ndrysho flokët shpesh. Katër gjërat Genta që bën para se të flesh gjumë, jepi. Laj dhëmbët, heq me i kapin, flas me x-in në Instagram. Me x-in me një? Pa. Vetëm flet, se ke aty. Një. Okej. Orsi, katër pjallët që do të dëgjosh sa hapsut. Wow. Më gjen zemra ime. Me zi po presë të dëgjoja. Dhe i zash gati. Një dy sa më të bukur, a si të kam po pjesi gati. Mund të ago, për shtu me vezë, vë qafsh. Një fuqi dhe nuk shëndoshet. Katër pjallët që ty të duken shumë romantike. Zemër, shpirt, jetë, seksi. Girl. Seksi është seksi, nuk është romantike. E po tani mua më duket. Bëm një kompromis që kur thoni fjalët, thuajni dhe këtu shtypni vetëm kur mbaroni. Jo dorë për dorë. Bravo. Po na vjen qef zi. Të vi bjeri. Katër fjalët që e bën një femër më pak femër. Për ty. S'kam fare atë gjë. A më thuaj një se ti ke 10 për atë punë. Bën më të bukur se ç'jan. Okej. Mirë. Katër herët Genta kur ke qarë nga një mashkull. Kur më ka lën, kur më ka lën, kur më ka lën, kur më ka lën. Sa e sinqert, 4 femrat më të rëndësishme të jetës tënde. Me emra? Emra me status. Besa, mami, nona, hala. E pra, ja, e rregulloj, kur do bëhet familjar ky. 4 emrat më qesharak mashkullor. Gjani, Olsi, Edi. Do gjanë, baroj ku a ime, na marrë shtë ligat. 4 punët që ti ors nuk do e bëje dot. Ciklist. Marangoz. Ciklistin. Baroj. Se ma, i ka trup palestrato, si s'mu ta bënd të ciklistin? Se shë do të dhe ciklist. Më duaj ti një profesion që s'do e shikojt dot. Të ti thoj, do t'ja pun leket nga Instagram i mas punar. Të punon të me vinqa kështu, më vinqet, pa. Më vinqet, okej. 4 pjesët e trupit Genta që të përqenj shumë, të gvetja. Hunda. Pa, pa. Buzë. Pa. Forma e kokës. Pa. Cicat. Na, na, u dogje, tre, u dogje. Vajzdoj me Orsin, 4 gjëra që të bëje në një klub stripizmi vetëm e femra. Që të bëja? Sajtron, vertikal, rëtullim me shmanda, rëtullim me kokë. Pse i bim kaq shumë në kësaj? Ju pëlqen, ju pëlqen. 4 ushimet me format më të çuditshme. Banania, kastraveci, patligjani. Pse që kanë të çuditshme? Edhe luleshtrydhja. Ta për punë gjatësia. Mirë, nuk e kështë të gjatësia, po nese. Olsi, 4 gjërat që ti matë më shpesh. Mas makinën, smartin. Smartin? Nga që? U zupë! Ema, na tuaj 2 të pakë, mos na tuaj 4. Mat gjenë. Tani... Nuk kam që e mas ditë për ditë dhe ma shalasht. E, stop. Po mund të masësh gjatësin trupore. Mund të masësh të dashurën se shtonë që shtohet. Mund të masësh... Apo ja. Ti ke ndonjë 2 gjëra që matë më shpesh, jo 4. Jo. Ti nuk ndryshon, tuaj laj, thaj, kajtë mbetesh. Ecim, 4 gjëra të Genta që do bëje, po t'ishe djallë. Me zi pret i bësh. Do, me resha me malë. Oke. U bërë si Tanja tani, do të censurosh, oke. Oke. Do bëja Olsin bro. Do... Do bëja shumë lek. Stop, sot, mbaruan sekundat, arroje. Vazhdojmë. 4 gjërat, Olsi, që do i qaje, po t'ishe vajzë. Të dhe qaja? Të t'i bëje... Pastice.
pastice, për te! Stop! Ne boni pastice. 4 fjalë, 4 emoji që përdor më shumë në biseda. Shtype! Okej, ja doli. 4 femrat që të kanë ngacmuar më shumë. Po të duash të edhe me emi. 4 femrat, më shumë. I brune, i bjonde. Ti themu se i di. Ti themu se i di. 4 femrat që kanë ngacmuar më shumë. Nuk e them, ja. Nuk e them, ja. Korrekte. I them atë qokut. 4 këngë që dëgjon më shpesh? Ti shqipë i më më tërë. Ua, Angela, bu... Tuj pulla dhe detit. Napolonin, Valen e Krush. Qori Lazin. Qori Lazin. 4 këngëtarët, ose këngëtare, ta regulojmë si ishte për gendo, po e bëjmë për ty, 4 këngëtare që në dojë të kisha partnere. Që të kisha partnere? Bleona Qereti. Fatmira Breçani. Fatmira Breçani, që të kjo. Gendon. Stop! Ty të thonë Fatmira Breçani? Kre dhe Gjani. Okej, 4 meshkujt më joshës shqiptarë për syrin tëndë? Ermal Peqe. Olsi. Olsi Klosi. A i quni aty. Brenton Spahiro. Edhe dikush që ju nuk e njithni. Okej. Me njëth Olsi. Unë dhe... Mos po të rriqin, po të lëmë një fundjavë Brentonin. E bëjmë kështu, d'akord? Do të vi pak qatët e provosha të si është. 4 futbolistët me qesharak në fush? Futbolistët me qesharak. Mi thua jema se unë e di që sa t'bjen. Shqiptar? Shqiptar ka shumica e shumë janë bërë, po t'huj Ronaldo... E, stop, baroj. Mendoj ti! Êshtë qikë qesharak. E fundit, 4 kashët që n'gjajnë me Olsin. Miu? Dhe el prapit bulli. Edhe Arusha. Shtype! Prit, jo për akmarje, por pytja e fundit, boja. 4 kashët që n'gjajnë me mu. Jepi! Êshtë e i pumba ke Simba. Sigur e nuk është fare gentil. Nga ku ha, ku pikë? Me që kishe me qef Brenton Spai ju, vendosu pak në qëndër të dy, Ali Olsi. Dha një lajmë shumë të vërtet që Olsi ha si drejsh, thuet në mërë popullore, ma zala se shëndoshet. Por ka një arsye pse, base edhe bën palesër, të lutem i zini pak sytë, geta. Prejtë sa të mjë donë. Oh my god. Sa që ti që është. Tani, gëllëni. Qa do ndolli tani? Falim dhejtë Brenton që je një shok i mirë dhe që genda të paska të treti në listë. Po është pirun. Dhe 2 sekunda bashkëte. Këtë dëllim fillim e më fund? Në fund. Në fund këtë. Në fund. Oke. Tani mos bëni hile. Ja, na, na, na. Si funksionon. Do hap një gojën, do ja fusun, edhe do të regoni qa po hani. Vlam, mirë e mali po ti. Pak rok doja juri nëse mundesh. Unë dhe Brentoni po ja fusim të dyve në tjetën ko. Hapë një gojën. Dhe do nga thoni qa po hani, seriosisht, e kalojmë shakan. Kjo ka shje peshku. Peshk, okej. Me? Me... Peshk. Peshk me? Hajde, Olsi. Ish fare, e? Ka edhe... Sensorët zero. Prit. Spesat mush, me spesat mush. E ma qa ka Olsi? Peshk me limon. Peshk me limon, thot genta. Dëgjohëm si bizele. Qa është? Si bizele. Si ti ka pisha. I ma. Stika, e, bravo. Bravo. Me qëfar? Edhe një është perim, jo, perim jeshil. Bizele. Jeshil, perim jeshil. Se? Selina. Selina. Oke, i shko dhe apër, i ish. Ama s'ka gjo. Ama mirë. 1-0 për... I vetë gjithën përho. 1-0 për gentër. Kjo është gjeja me mi që nuk keni ngrën sot. Hape gojën të bëftë një genta këtu. E ke për mjeste. Bjullë. Ojojo, orti, orti. Peshk, edhe është peshk i kujtë, Selina. Atër do bëjmë kështu. Do bëjmë kështu të ke treta, do japi Olsi mendimin e parë se genta që nga e frikshme. Oke. Genta të lutën bëroj një qikë, pasaj... Prit, ta përdybim nga, në që në qënë të gjithë. Se përshon duhe, pisaj. Prit, ja Olsi, prit. Jepë ka Olsi tjepë. Oke, gati e. Olsi, hape gojën. Prit, marri vetëm. Prit, se ka akoma sa të mund. Adje, genta, hape gojën. Po se këtë në buzën të drejtje, drejtë. Hape, hape, pute. Tira pras. Prit! Pras, tot. Pras ka shari.
kastravec ma qërë do. Ima gjithë kështë më gjithë të pas të lindimi që më vëndë. Qa kemi prit, Genta? Ha. Me mbile gojan. Qa kemi, qa provove? Nuk këti qep. Qep? Breton, qa kishim? Qep karamelizume. Pasaj qenë qep më ofert. F. Se shënë F uish. Ta shi të forë shvesh. Ap një gojan. Regia, ap e Genta. Ap e gun. Mbile, për typen. Ok, jepi. Kush do marri lehet plas i pari? Me bëj pjatën, ta mojnë me vete. Uj, për qekë, a jepi pjatën njerë, jepi pjatën. Kjo është me në një 5 tokë shumë. Kjo gjithë me marri numër, që një për të mo. Po, snijet e jo kokër, baza? Ves peshu. E gjithë, që të shpëtuje lafë? E gjithë? Struci. Struci! E mo! Seriozisht, anë, qa përbohat? Ama se e marrun, po, asë se gjithët. Qa ishte? Dijon, t'lumë që ndurë t'jerë. Hudhër ishte urdhërë? Uaj, madhe. Gjenta, kush nga këto gjë? O, po loton t'ane. Kush nga këto gjëhet për që më shumë? Qita t'lumë që nduar. Talin dejnë, dhe mësma ju, je nona. E janë i pak të dy këtu. Me Leoni t'ju falenderoj. Uroj t'jeni knashur. Falin dejnë që erdhët në trakit. Falin dejnë ti që në ndave.